Kërënën kryetore kuvendit, indëruar kryeministër, kolegë ministra dhe gjithë deputet që jeni prezent këtu. Unë dua të reflektoj pak për sektorin privat, sa është përkrahur gjatë qeverisjes kurti, sa kemi përkrahur financiarisht, por edhe përmes politikave për biznes të drejtë, të adaptueshëm dhe konkurues në vendin tonë. Nëse marrë shembull vetëm vitin 2021, kur kemi marrë qeverisjen, bugjeti për Ministrinë e Industrisë, ndërmarrësisë dhe tregtisë ishte 8.882.000 euro, dhe u rrit me rishikim të bugjetit në 42.131.000 euro, pra përgjithsej 243.95% rritje. E nëse krahasoj me vitin 2019, ishte bugjeti për Ministrinë e Tregtisë, Industrisë në atë kohë 4.4 milion euro, në falë për projektet kapitale dhe për subvencione transferë gjithsejt 1.3 milion euro, për gjithsejt totali i bugjetit ishte 12.667.000, që i bjen 4 fish më pak se sa në vitin 2021, dhe për këtë vit po ashtu kemi edhe rritje më shumë për krahin e bizneseve në shpalosin e potencialit e tyre për të eksportuar, për edhe për të përmirësuar si biznesi drejt dhe rritje konkurences e tyre. Unë duat njoftoj pak për brengat që u, për kritikat e pa drejta që u drejtun dhe i qeverisje son, kur pikrisht për përmirësimin e ambientit për të bërë biznes të drejt të adaptueshëm dhe konkurues, ishte fare as pak i rregulluar ky sektor me politikat, me reformat e shumë pritura që ishin në kuadër të marrëveshjes së stabilizimit asociimit, ku me këtë rast me veprimet e para të qeverisjes son siguruam për afrimin me AKI, TBS dhe konventat ndërkombëtare, përkatëse duke plotësuar zbrazëtirat në kornizën legislative me miratim të 21 ligjeve dhe 40 non-akteve nënligjore, në harmoni me parimet e standardet ndërkombëtare dhe direktivat të BE-s, për përmirësimin e ambientit për të bërë biznes, nxitjen mbrojtjen e investimeve, përmirësimin e bilancit tregtar, mbrojtjen e konkurrencës, reformën mbikëqyrjen e tregut, mbrojtjen e konsumatorit, fuqizimin e mbrojtjes pronësisë industriale, zhvillimin e inovacionit dhe ndërmarrësisë dhe turizmin e qëndrueshëm. Për herë të parë në Republikën e Kosovës ne hartuam dhe miratuam një strategji të parë për zhvillim industrial dhe mbështetjet bizneseve për deri në vitet 2030 me vizion të qartë, për transformuar industrinë e Kosovës në një industri të integruar globalisht dhe që është në gjendje të prodhoj produkte me vlerë të lartë të shtuar dhe ofroj punësim të denjë. Në harmoni me politikën industriale dhe objektivat e përcaktuara të përgjithshme dhe specifike në këtë strategji, kemi mbështetur financiarisht të rritjen e konkurrencës së 711 ndërmarrjeve mikro të vogla dhe të mesme në vlerë prej 20 milion euro, përmes skemave të granteve për avancim të teknologjisë me qëllim rritjen e prodhimit dhe rritjen e eksportit të produkteve vendore, certifikimin e produkteve, trajnimin, digitalizimin e ndërmarrjeve dhe mbështetjen financiare për zejtarët dhe artizanët. Kemi mbështetur edhe 450 biznese tjera me 12.4 milion euro në subvencionim të kredive investuese në kuadër të pakos së ringjalljes ekonomike. Mbështetje po ashtu për 185 ndërmarrje start-up mikro të vogla të mesme në digitalizim, certifikim dhe zhvillim të inovacionit në vlerë prej 2.2 milion euro. Mbështetje financiare në vlerë prej 3.2 milion euro për ndërkombëtarizim të 392 bizneseve vendore me pjesëmarrje në 51 panajire ndërkombëtare për mallra, shërbime dhe aktivitetet e turizmit duke promovuar kështu afër 2000 produkte të mallrave, shërbimeve dhe aktiviteteve tjera të turizmit. Po ashtu, për të siguruar edhe më shumë rritjen e konkurrueshmërisë së ndërmarrjeve tona, siguruam që Kosova të jetë pjesë e një nga programeve më të mëdha të Bashkimit Evropian Tregu i Përbashkët në vlerë prej 4.2 miliard euro për mbështetje të bizneseve dhe organizatave për periudha 2021-2027, si dhe përmes Ministrisë së Financave mbështetem edhe fondin kosovar për garanci kreditore për të përkrahur ndërmarrjet tona eksportuese për vetëm dy vitet e fundit, pra 2023-2024, me gjithsejt 36 milion euro, duke garantuar kështu 1222 kredite, 1074 ndërmarrjeve fillestare, mikro të vogla dhe të mesme në vlerë prej 82 milion euro.
Të nderuar të gjithë deputetë që jeni prezent, unë ju njoftoj se bizneset tona janë në rritje sipër me në krahasim me periudhën paraprake të qeverisjeve tjera, me gjithsejt 41.000 bizneset të regjistruara përgjatë periudhës mars 2021, shtator 2024 ose kryesisht me 18% rritje më shumë bizneset të regjistruara, por edhe qarkullimi i bizneseve, si që përmend më herët, ka 58% rritje gjatë vitit 2023 dhe ofër dyfishim rritje gjatë vitit 2024 me të ardhurat e tyre me gjithsejt 22 miliard euro. Për më shumë të ndëruar të gjithë deputet, ju njoftoj se edhe shumë parqe industriale ose zona ekonomike që ishin themeluar, por pa asnjë investim nga qeveritë e kaluara, ne me ligjin e ri me për parqet industriale dhe teknologjike kemi bërë një reform në sjelljen në funksion, spari ndërtimin dhe sjelljen në funksion të parqeve industriale teknologjike me investimet kapitale në 3 vite, gjithsej 33 milion euro, ku 20 milion janë në proces të ndërtimit të këtyre parqeve që nuk ishin ndërtuar, por vetëm themeluar nga qeveritë e kaluara dhe po ashtu në themelim të parqeve të reja në Republikën tonë. Pra kemi finalizuar ndërtimin e infrastrukturës fizike dhe sjelljen funksion të parkut industrial në Viti, parkut industrial në Shirok dhe parkut industrial në Vushtri me investime kapitale prej 1.3 milion euro. Kemi vazhduar ndërtimin e infrastrukturës fizike për funksionalizim të tre parqeve industriale në Lipjan, Rahovec dhe fillim të ndërtimit të parkut industrial në Mitrovic me investimet kapitale në vlerë për 6.2 milion euro nga Ministria Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, si dhe kemi themeluar dhe filluar ndërtimin e infrastrukturës fizike të parkut industrial në Pëdujev me investime kapitale në vlerë për 3.8 milion euro dhe kemi filluar themeluar dhe filluar ndërtimin e infrastrukturës fizike të parkut industrial në Drenas, pra parku industrial Drenas 2, me investime kapitale në vlerë prej 7 milion euro nga Ministria Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, si dhe tani në shqyrtim të procesit dhe marrjes së pëlqimeve për themelim të parkut industrial në Bërnicë, Prishtinë, parkut industrial në Gjakovë dhe parqeve tjera industriale teknologjike. Për më shumë rritjet e bashkëpunimit në mes industrisë dhe akademisë, jemi duke themeluar dhe ndërtuar inkubator të biznesit në kuadër të Universitetit të Prishtinës dhe Universiteteve të rajonit, si në rastin Universiteti PES Haxhi Zeka, që vetë se kemi themeluar parkun e biznesit, dhe tani në tenderim të projektit kapital për të ndërtuar këtë park, por edhe në proces të sjelljes në funksion, ndërtimit dhe sjelljes në funksion të inkubatorve tjerë industrial në këto universitete, pra kryesisht në profilet që janë në funksion të përmirësimit të profileve të nevojave të industrisë, sipas nevojave të industrisë. Sa është rëndësishme të përmendi edhe për politika tjera që janë zhvilluar, sepse kur erdhem në Ministrinë e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, nuk gjetëm asnjë politikë të zhvilluar ose një strategji për të shpalosur potencialin e sektorit privat, nuk gjetëm asnjë politikë të investimeve ose strategji për mbrojtjen dhe qëndrueshmërinë e investimeve në Republikën e Kosovës dhe as për politikë tregtare, pra strategji për politikë si pa strategji me objektivat për të përkrahur sektorin privat për të rritur konkurrueshmërinë dhe eksportet, por as për turizmin. Të gjitha këto politika që i zhvilluam gjatë këtij mandati qeverisës e sollën Kosovën në një pasqyrë shumë të mirë në raportet ndërkombëtare kredibile, siç është raporti ndërkombëtar i Organizatës Botërore për Bashkëpunim Ekonomik OECD, kur Kosova paraqitet pozitivisht në 12 nga 50 dimensionet e politikave, duke të i kaluar mesatare në 6 ekonomive të Ballkanit Perëndimor, në 5 dimensionet e politikave, duke përjetuar po ashtu rritjen më të madhe të rezultateve në fushën e politikave dhe promovimit të investimeve, si dhe politikave të bujqësisë dhe turizmit, gjërsa pozicionohet si lider rajonal në politika tregtare dhe në ndërmarrjet shtetërore. Po ashtu raporti i fundit nga FDI Intelligence, mbështetur nga Financial Times, e rendit Kosovën vendin e dytë në Evropën në zhvillim dhe të pestë në botë,
për tërheqjen e investimeve të huaja direkte në raport me bruto produktin vendos.